Ndërsa viti i ri mësimor po afrohet, përgatitjet në institucionet arsimore të Gjirokastrës dhe Libohovës janë në fazën e tyre përfundimtare. Drejtoresha e zyrës arsimore Gjirokastër Libohov Albana Hasanaj thekson rëndësinë e përmirësimit të infrastrukturës shkollore për të ofruar kushte më të mira mësimore për nxënësit. Në lidhje me regjistrimet, Hasanaj informon se procesi ka nisur dhe vijon në mënyrë të rregullt. Ndërhyrja në fakt ka filluar qysh me përfundimin e vitit mësimor. Janë kryer ndërhyrjet e nevojshme në të gjitha institucionet arsimore. Deri tani ritmet e regjistrimit kanë qenë të kënaqshme për sa i përket shkollave në qendra të qytetit, ka patur një fluks të shtuar. Për sa i përket shpëndarjes së librave shkollor, Hasanaj konfirmon se është në një fazë të avancuar dhe pritet që të përfundojë para fillimit të vitit të ri shkollor. Tekstet kanë shkuar në të gjitha institucionet arsimore. Në ZVA Gjirokastër Libohov janë rreth 2219 nxënës të arsimit fillor dhe të arsimit të mesëm të ulët, të cilët përfitojnë tekste falas. Ndërsa në arsimin e mesëm të lartë janë rreth 44 nxënës. Me përgatitjet që po finalizohen dhe shpëndarjen e librave në proces, gjithçka është gati për një fillim të mbarë të vitit të ri shkollor në Gjirokastër Libohov.